Në Maqedoninë e Veriut sot shënohet 30 vjetori i pavarësisë. Drejtuesit e shtetit deklarojnë se 8 shtatori është një nga datat më të shenjta në historinë e vendit. Presidenti Pendarovski dhe kryeministri Zaev thonë se shteti dhe pavarësia janë të përjetshme. Mickovski deklaron se dita pavarësisë është kurore luftës për shtet të pavarur. Protesta për drejtësi për rase gjyqësore në 30 vjetorin e pavarësisë. Organizatorët e protestave thonë se Partitë Shqiptare në pushtet festojnë me Maqedonasit. Bashkimi Evropian miratoi 14.2 miliard euro për vendet në zgjerim, përfiton edhe Maqedonia e Veriut, miliard euro që Ballkani Perëndimor të afrohet me BE-n. Përshëndetje shikues të nderuar, vendi sot feston 30 vjetorin e pavarësisë. Manifestimi qendror do të mbahet pas dite vonë në qendër të kryeqytetit. Pas 30 vitesh pavarësi, Maqedonia e Veriut është antare aktive e NATO-s, duke përmbushur kështu njëri nga dy qëllimet strategjike të vendit, ndërkohë mbetet e hapur për rrugën e integrimit në BE, që është qëllimi i dytë strategjik i vendit. Republika e Maqedonisë së Veriut shënon 30 vjetorin e pavarësisë si shtet antar i NATO-s dhe si shtet që është përkushtuar në aspiratën për të bërë antar i Bashkimit Evropian. Në qendër të kryeqytetit do të parakalojnë punonjësit shëndetësor, sportistët, zjarfikësit, policia dhe ushtarët, minatorët, fermerët, vullnetarët e kryqit të kuq, si dhe ansamble kombëtare dhe shoqatat kulturore dhe artistike. Festa qendrore do të jetë e hapur para kuvendit duke filluar nga ora 17:30 dhe do të filloj me shfaqen e veprës Simfonia për Filharmonin të kompozitorit Živojin Glisic, pas çka pason defileja. Si pas protokollit, pjesa zyrtare do të filloj në orën 18:30 me këndimin e himnit të Maqedonisë së Veriut nga orkestra ushtarake, pastaj do të vijoj fjalimet e krerëve shtetror. Fjalim do të kenë presidenti i vendit Stevo Pendarovski, kryetari i kuvendit Talat Xhaferi dhe kryeministri Zoran Zaev. Maqedonia e Veriut pavarësinë e fitoi përmes një referendumi popullor. Mbi 95% e qytetarëve që dolën në referendum pozitivisht u përgjigjen pyetjes: "A jeni për Maqedoninë të pavarur me të drejtë të hyjë në një aleancë të ardhshme të shteteve sovrane të Jugosllavisë?" Paraprakisht, me 25 janar të vitit 1991, u miratua deklarata për pavarësinë e parlamentit të parë e shumëpartiak të Maqedonisë. Si një hap i rëndësishëm për shtetin, vijoi miratimi i kushtetutës së re me 17 nëntor të vitit 1991. 10 vite më vonë, kushtetuta u plotësua pas konfliktit të vitit 2001 me nënshkrimin e marrëveshjes së Ohrit. Shtetësinë e Maqedonisë e para e njohu Republika e Bullgarisë, pas çfarë posuan njohjet nga Turqia, Slovenia, Kroacia, Rusia, Bosnia, Hercegovina. Shteti u pavarësua monetarisht me vendosjen e denarit me 26 prill 1992, e më pas formoi edhe armatën e vet, e cila ditëlindjen e feston me 18 gusht. Subjektiviteti ndërkombëtar juridik i shtetit definitivisht u konfirmua me 8 prill të vitit 1993, kur me aklamacionin në Asamblejnë e Përgjithshme të Kombëve të Bashkuara, Maqedonia u pranua si antare 181 në Organizatën Botërore. Megjithatë, për shkak të kundërshtimeve dhe presioneve të Greqisë, e cila nuk e pranon emrin kushtetues të Maqedonisë, antarësimi në KB u bën në referencën e përkohshme ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Nën patronazh të Kombëve të Bashkuara, Shkupi dhe Athina filluan bisedimet për zgjidhjen e problemit dhe përfundimisht pas negociatave shumë vjeçare, me 17 qershor 2019 në Prespë, u nënshkrua marrëveshje mes të dy vendeve për zgjidhjen e kontestit me emrin. Me nënshkrimin e marrëveshjes së Prespës, u hap rruga drejt NATO-s dhe BE-s. Vendi në mars të vitit 2020, duke plotësuar të gjitha proceset zyrtare, u bë antarja 30 e NATO-s. Përveç marrëveshjes për zgjidhjen e kontestit për emrin me Greqinë, në kusht të vitit 2017 u nënshkrua marrëveshja për miqësi, fqinjësi të mirë dhe bashkëpunim me Bullgarinë. Në vitin 2005, vendi mori statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, ndërsa në vitin 2008 edhe rekomandimin e Komisionit Evropian për fillimin e negociatave aderuese me Unionin. Tani mbetet që BE-ja të caktoj datën e sakt për fillimin e negociatave për antarësimin e Maqedonisë së Veriut dhe hapjen e kapitujve të partë të negociatave.
Presidenti i vendit Stevo Pendarovski në vilën Vodno dekoroi me medaljen 8 qytetari kryetarin e parë të kuvendit të Maqedonisë së Veriut Stojan Andonov, si dhe deputetët në kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në periudhën e mandatit nga viti 1990 deri në vitin 1994. Gjatë ceremonisë Pendarovski tha se deputetët e përbërjes së parë parlamentare të kuvendit të Maqedonisë dhe kryetari i parë Stojan Andonov kanë rol historik në ndërtimin e shtetit të pavarur dhe sovran. Deputetët e përbërjes së parë e filluan procesin e tranzicionit demokratik të shtetit dhe shoqërisë, që në vitin 1991, me vendim të njëzëshëm, u përcaktuan për antarësim të vendit tonë edhe në NATO edhe në BE. Vendosëm themelet për ndërtimin e sistemit të ri juridik dhe ekonomik, thaj. Presidenti tha se vendi duhet të punoj që në mënyrë thelbësore të i përshtatet legislacionit e evropian. Vreme 30 godini podosna, da sobereme sili. Është koha që 30 vite pas të mbledhen forcat dhe duke reflektuar nga gjenerata e pare deputetëve të bashkohemi rreth interesave vitale të qytetarëve, të punojmë që t'i afrohemi legjislacionit evropian, jo vetëm në mënyrë formale, por edhe në mënyrë thelbësore, duke respektuar parimin e sundimit të së drejtës, si dhe të të drejtave dhe lirive të secilit njëri. Vetëm kështu ndërtohet shoqëria e drejtë dhe e lirë me qytetarë të barabartë, pa dallim etnie, feje apo çfarë do dallimi tjetër. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev me rastin e 30 vjetorit të pavarësisë së vendit ka dërguar mesazh urimi në rrjetet sociale. Ai shkruan se dita e pavarësisë është një nga datat më të shenjta dhe më të ndritshme në historinë e Maqedonisë. Në jubileun e 30 viteve të pavarësisë, historia jonë, shpresat tona, kujtimet tona, aspiratat tona të arritur janë përmbledhur. Të dashur Maqedonas, shqiptar, turq, serb, rom, vleh, boshnjak, të dashur bulgar, kroat, malazez dhe të gjithë të tjerët, gëzuar jubileun 30 vjet pavarësi, pavarësia dhe shteti ynë qoftë i përjetshëm. Roft Republika Maqedonisë, ka shkruar Zaev. Kryetari i VMRO të Vëmënes, Hristian Mickoski, duke u uruar qytetarëve të qytetarin ditën e pavarësisë, potencoi se kjo festë të shkurore luftës për shtet të pavarur dhe sovran. Dita, kur u përmbush ideali i lindenasve dhe luftëtarve të LNÇ-s, por edhe të mira, bive dhe bijave trima, të cilët luftuan dhe dhanë jetën për shtetin e tyre. Sfidat e reja, potencon lideri i partisë opozitare, kërkojnë kohezion në këtë kohë, kohë të pashpres që e soli kjo qeveri. Pikërisht 8 shtatori vitit 1991 në referendum, populli në Maqedoni e realizoi atë ëndër dhe filloi vetë të ndërtoi të ardhmën e vetë dhe të ardhmën e atdheut të vetë, si vend i barabart me të gjithë të tjerët në Evropë dhe botë. Rruga ishte e rëndë dhe me shumë sprova. Ideja për një Maqedoni prosperuese asnjëherë nuk do të ndalet, veçanërisht tani, në kohën e fundosjes ekonomike, politikave të pushtetit dhe mohimeve nga jashtë. Kjo ide jeton. Pavarësia e shtetit bëri që Maqedonia e Veriut të ketë vëmendjen edhe të njerëzve më me ndikim të komunitetit ndërkombëtar. Vendi ynë mori urim nga njeriu i parë i SHBA-s Joe Biden, ndërsa raportuesi special në Parlamentin Evropian për Republikën e Maqedonisë së Veriut, Ilhan Kyçyk, ka theksuar se vendi jon u bë faktori stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Urime për pavarësinë erdhën nga të gjitha anët. Pavarësia e shtetit bëri që Maqedonia e Veriut të ketë vëmendjen edhe të njerëzve më me ndikim të komunitetit ndërkombëtar. Vendi ynë mori urim nga njeriu i parë i SHBA-s Joe Biden. Presidenti i vendit tonë Stevo Pendarovski ka njoftuar lidhur me urimin e pranuar nga presidenti i SHBA-ve Joe Biden për 8 qytetarin pavarësinë e Maqedonisë së Veriut. Duke shënuar këtë rast, gjithashtu e shënojmë 25 vjetorin e marrëdhënieve tona diplomatike dhe miqësinë e fuqishme mes dy kombëve tona. Me krenari përshëndesim Maqedoninë e Veriut si antari 30 i NATO-s, duke pranuar që vendi juaj ka dhënë kontribut në sigurinë dhe stabilitetin e rajonit shumë herët se ajo të antarsohet në aleancë. Raportuesi special në Parlamentin Evropian për Republikën e Maqedonisë së Veriut, Ilhan Kyçyk, me rastin e 30 vjetorit të pavarësisë ka theksuar se vendi jon u bë faktor i stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Your endurance and successes over the last 3 decades
Qëndrueshmëria dhe sukseset e juaja në 30 vitet e fundit janë nga vendimet e juaja personale, nuk erdhen nga jashtë, sikurse edhe çdo vend tjetër i ri demokratik, kaluat nëpër kohë të vështira, por sot mund të festoni për shkak të bashkimit dhe harmonisë mes njerëzve. Republika e Maqedonisë së Veriut u bë model i suksesshëm për bashkëjetesë dhe u bë faktor stabiliteti në Ballkan. Ambasadoria britanike Rachel Galloway përmes një kolumne të botuar në blogun zyrtar të Ministrisë Britanike për punë të jashtme në gjuhën maqedonase dhe angleze me titull Festojmë 30 vjet pavarësimi, si a partneriteti dhe bashkëpunimi. Historia jonë për Mbretërinë e Bashkuar dhe Maqedoninë e Veriut uroi pavarësinë e vendit. Maqedonia e Veriut është partneri ynë më i madh tregtar në Ballkanin Perëndimor. Dhe në nënshkrimi një marveshje të re partneriteti, tregtia dhe bashkëpunimi, mund të rrisë vetëm bashkëpunimin dy palesh dhe mundësitë ekonomike midis dy vendeve tona. Edhe kryetari i Kuvendit të Madh Popullor të Turqisë, Mustafa Shentop, ka uruar për vjetorin e 30 të pavarësisë së Maqedonisë së Veriut. Marrëdhëniet midis Turqisë dhe Maqedonisë së Veriut, si dhe bashkëpunimi i ngushtë midis parlamenteve të dy vendeve, në periudhën e ardhshme do të zhvillohet më tej në secilën fush, drejt interesave të përbashkëta të popujve të dy vendeve dhe do të vazhdojë të kontribuojë në stabilitetin e rajonit. Urimet e tyre vijnë pikërisht në shënimin e 30 vjetorit që kur Maqedonia e Veriut u shpall shtet sovran dhe i pavarur. Organizimi i manifestimit me rastin e shënimit të 30 vjetorit të pavarësisë do të kushtojë rreth 190.000 euro. Byroja Prokurimit Publik ka shpallur marrëveshjen që Sekretariati i Përgjithshëm i Qeverisë ka nënshkruar me kompaninë DVD+. Sipas të dhënave, oferta e kësaj kompanie ishte unike. Sipas kontratës publike, DVD Plus duhet të siguroj list të interpretuesve për pjesën muzikore të programit, ndriçimin, sistemin e zërit dhe skenën. Kompania është angazhuar për të siguruar 5.000 shishe uj prej gjysëm litri për audiencën, fiqekzjarri që do të zgjasin të paktën 5 minuta, si dhe një video promovuese prej 1 minuti në gjuhën maqedonase dhe shqipe. Sipas marrëveshjes, DVD Plus duhej të stamponte 100.000 fletushka për ngjarjen që organizon 2.000 postera, 30 tabela, por edhe të promovoj ngjarjen përmes marketingut digital. Në Shkup sot është protestuar sërish për rastin në Monstra dhe proceset tjera gjyqësore të kontestuara. Organizatorët deklaruan se e zgjodhën ditën kur shënohet pavarësia vendit për të dhënë mesazhin se partitë shqiptare në pushtet festojnë bashkë me pushtetin Maqedonas. Protestuesit kërkojnë nga ndërkombëtarët që të bëjnë ekspertizë të rastit dhe ta kthejnë nga e para. Ditën e pavarësisë së shtetit disa qytetare shënuan me protest. Familjarët e rasteve, siç i quajnë ata të montuara të shqiptarëve, marshuan nga sheshi Skënderbej deri tek zyrat e BE-s në Shkup, me simbolikën që autoritetet për familjarët e tyre të burgosur i kanë veshët e shurdhër dhe kërkojnë nga ndërkombëtarët që të bëjnë ekspertizë të rasteve dhe t'i kthejnë ata nga e para. Bedri Ajdari, përfaqësues i familjeve të rastit Monstra, i kujtoi kryeministrit Zoran Zaev që në vitin 2017 u kishte thënë se kryerësi i këtij rasti është Sinisha Aleksovski dhe e pyet se pse nuk është ai i arrestuar. Do të thirrem në një deklaratë ku premieri aktual zotri Zoran Zaev e ka dhënë me 30 gusht të vitit 2017 para 9 antarëve të një antarësie e cila ka prezantu në me një takim ku pjesëmarrës ka qenë edhe zotri Idris Sinani si kryetar i IGFM-s për të drejtat dhe liritë e njeriut me seli në Frankfurt. Kështu që deklarata e ti ka qenë, citoj, kryers i veprës Monstra është Sinisha Aleksovski. Motivi i vrasjes ka qenë politik. Edhe protestuesit tjerë shprehen pak kënaqësi dhe zhgënjimet e tyre ndaj sistemit shtetëror. Por uj për të drejtat e njerëzit në Maqedoni me të cilin me vite e dekada po zhvillojmë,
së bashku betejë të ashpër me pushtetin e këtij vendit për realizimin e të drejtave kombëtare të shqiptarëve autokton, të cilët janë shkelur dhe mbuar deri në ditën e sotme. Përveç shkeljeve të këtyre të drejtave të njohura edhe në disa shtete të tjera jo demokratike të botës, fuqëtarët e të kaluarës në Maqedoni, jo vetëm ato të periudhës komuniste, por edhe pas pavarësimit, të këti shteti janë shfaqur dhe në formë më të ashpra. Që të gjitha partitë politike shqiptare, së bashku me ata slave, në ditën e sotme, festojnë 30 vjetorin e pavarësisë së një shteti që u krijua duke kryer genocid mbi shqiptarët e këtij vendi. Ne në këtë ditë mbajmë zi dhe protestojmë nga që në këtë të ashtu quajtur shtet, diktatura vazhdon të shtypi popullin tonë. Benet Marku parashtroi disa pyetje për të cilat, siç tha, nuk po marrin përgjigje me dekada, dhe të njëjtat po e rëndojnë jetën e shqiptarëve. A e keni pitur veten pse nuk po bëhet vettingu në RMV? A e keni pitur veten se përse nuk po integrohemi apo kur do të hapen negociata dhe ku qëndron faji për 30 vite? A e keni pitur veten se një ditë dikush do të përgjigjet për këto? A e keni pitur veten se përse këtu nuk funksionon ligji dhe pse po burgosen shqiptarë të pafajshëm? Protesta e sotme ishte e vogël në numër dhe e qetë. Protestat e kaluara që kanë qenë të përmasave më të mëdha janë shoqëruar edhe me tensione dhe të burgosur. Bashkimi Evropian ka ndarë 14.2 miliard euro për Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, Kosovën, Bosnjën dhe Hercegovinën, Malin e Zi, Serbinë, Islandën dhe Turqinë, shtete këto që janë në procesin e zgjerimit. Ndihma do të ndryshojë në sasi dhe intensitet, varësisht performancës përfituesve dhe do të vlejë për periudhën 2021-2027. Vendet antare të Bashkimit Evropian dhanë dritë jeshile për ndarjen e 14.2 miliard eurove si ndihmë financiare për shtetet që janë në proces të zgjerimit. Mjetet do të vlenë për periudhën 2021-2027. Shtetet që do të përfitojnë janë Maqedonia e Veriut, Shqipëria, Kosova, Bosnia, Hercegovina, Mali i Zi, Serbia, Islanda dhe Turqia. Në një deklaratë të BE-s thuhet se këto mjete do t'ju ndihmojnë atyre të zbatojnë reforma me synim antarësimin e ardhshëm në BE. Megjithatë, ndihma financiare nuk do të jetë pa kushte. Sipas deklaratës, ndihma do të ndryshojë në sasi dhe intensitet, varësisht performancës së përfituesve. Vëmendje veçan do të kushtohet përpjekjeve të bëra në fushat e reformave themelore, sundimi i ligjit dhe të drejtat themelore, institucionet demokratike dhe reforma administratës publike, si dhe zhvillimi ekonomik dhe konkurrenca. Me të po ashtu bëhet e ditur se shtrirja dhe intensiteti i ndihmës mund të pasojnë modifikime në rast të mungesës së vazhdueshme të përparimit të përfituesve në fushat e reformave themelore. Inspektorati i tregut mbylli sërish lokalin Intermezzo pasi i njëjti ka vazhduar me organizimin e ahengjeve pa i respektuar masat anti-Covid. Edhe pse vazhdimisht ka marrë gjoba, ky lokal pas hapjes vazhdon të organizojë ahengje. Inspektoriati shtetror i tregut ka konfirmuar se mbrëm është mbyllur lokali Intermezzo, ku gjatë gjithë pandemis organizoheshin ahengje pa respektimin e protokollëve kundër koronavirusit. Sipas drejtoreshës së inspektoriatit Aneta Simeska Dimoska, mbrëm është bërë mbyllja e fundit e kafenes, pasi kanë hasur mos respektimin e masave për mbrojtje nga COVID-19. Inspektorët tani ishin në lokal në orën 20 mbrëm. Është evidentuar mos respektimi masave mbrojtëse kundër COVID-19 të miratuara nga qeveria. Kishte shumë njerëz dhe nuk është mbajtur distanca. Dimoska theksoi se nuk mund të tregoj më shumë detaje në lidhje me mbylljen e lokalit Intermezzo, pasi ende e presim proces verbalin e mbylljes së mbrëmshme të lokalit, por ajo që dihet është se kjo kafene do të mbyllet së paku për 10 ditë. Inspektoriati do të vendosë se për sa kohë do të jetë i mbyllur lokali. Ligji parashën mbyllje prej 10 deri 30 ditë. Sigurisht që do të merren parasysh edhe mos respektimet e mëparshme të masave për mbrojtje nga COVID-19 në këtë lokal, edhe pse tani më janë të parandaluara. Në publik ishte njohur që kafeneja Intermezzo, edhe pse vazhdimisht ka marrë gjopa dhe atë disa herë. Rregullisht pas hapjes vazhdonte të organizonte ahengje në kundërshtim me protokollet. Sipas njoftimeve në rrjetet sociale, në dy javët e fundit janë shpërndar video, në të cilat vërehet që nuk respektohet distanca, as nuk kanë kujdes duke pasur parasysh se sa e mbushur është ndërtesa.
Pas thirrjes së priftërimve kur ushtria kthehet në Kosovë, në Kishën Ortodokse Serbe në Mal të Zi, kanë reaguar 107 intelektual malazez. Intelektualët malazez i kanë dërguar letër të hapur kryeministrit të Malit të Zi, Zdravko Krivokapić, zëvendës kryeministrit Dritan Abazović dhe diplomatëve të BE-s dhe NATO-s. Në letër thuhet se qeveria malazeze është shërbëtore e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Qeveria malazeze është shërbëtore Aleksandar Vučićit dhe kishës serbe, udhëtarët të cilëve i zbatoni, urdhrat të cilëve i zbatoni pa diskutim. Sikur ndonjëri nga demonstruesit rezistonte në mënyrë më aktive, është e qartë se forcat e juaja të rregullta dhe ato kriminale ishin të gatshme edhe për likuidime. Kësi lloj reprezalje nuk ka pasur në Mal të Zi as viteve të errta të 90-ta në kohën e pushtetit të Miloševićit. Kryeministri Krivokapić dhe zëvendës kryeministri Abazović juftojmë të jepni dorëheqje të parevokueshme dhe pranoni përgjegjësinë për krimet e kryera. Ashtu do të ndaloni eskalimin e më të tjeshëm të konfliktit që e keni shkaktuar sipas urdhrit të huaj, thuhet me sirash në letrën e intelektualëve. Ndërsa diplomatëve dhe shteteve të BE-s dhe NATO-s në Mal të Zi i është thënë që të mos i mbyllin syt dhe të mos heshtin ndaj presionit të cilin po ushtron pushteti ndaj qytetarëve të tij. Një gjykim i përmasave të papara filloi sot në Francë kundër 20 personave të dyshuar për përfshirje në sulme terroriste në Paris gati 6 vjet më parë. Ky vlerësohet se do të jetë gjykimi më i madh në historinë e Francës. Sulmet në bare, restorante, një sallë koncertesh dhe stadiumin e futbollit jashtë kryeqytetit francez patën lënë të vrarë 130 njerëz dhe qindra të plagosur. Policia është vënë në gatishmëritë e lartë. Makinat do të ndalojnë në rrugët që çojnë në drejtim të gjykatës. Salah Abdeslam, 31 vjeçari francezo-marokan i cili besohet të jetë i vetmi antar i mbjetuar i sulmuesve, do të jetë në bankën e të akuzuarve në objektin e ndërtuar për këtë qëllim. Ai do të gjykohet së bashku me 13 të pandehur të tjerë. Gjatë 145 ditëve të procesit gjyqësor janë angazhuar gati 1800 prokurorë dhe rreth 330 avokatë. Ministri i Drejtësisë Serik Moreti ka thënë se procesi gjyqësor është historik. Padia arrin në 1 milion faqe në 542 vëllime dhe të gjitha dokumentet bashkë arrin një lartësi prej 53 metrash. Vendimi pritet në fund të muajit të majit 2022. Një tërmet i fuqishëm goditi ju perëndimin e Meksikës vonë të martën duke shkaktuar lëkundje deri në Mexico City. Shërbimi gjeologjik i Shteteve të Bashkuara tha se tërmeti me magnitud 7 goditi 4 kilometra në lindje, veri lindje të Los Organos dhe San Agustin, rreth 8 milje nga qyteti turistik i bregtetit paqësor Acapulco. Tërmeti është në thellësi 12.6 kilometra, të paktën 92 tërmete të tjera u regjistruan përfshirë një me magnitud 5.2, tha sekretari i mbrojtjes civile të Meksikës. Fataliteti vetëm i raportuar është një 19 vjeçari i cili vdiq në shtetin meksikan të Guerreros. Tërmetet nuk janë të rralla në Meksik për shkak të vendodhjes së tij në buzë të pllakës tektonike të Amerikës së Veriut. Dy tërmete të mëdha goditën vendin në shtator 2017 dhe më 19 shtator 1985, një dridhje me magnitud 8.0 vrau rreth 9500 njerëz në dhe rreth qytetit të Meksikës. Të paktën 41 të burgosur kanë vdekur në zjarrin në burgun e mbi ngarkuar në afërsi të kryeqytetit të Indonezisë Jakarta. Janë lënduar 80 persona, ku 8 prej tyre janë me djegje të rënda. Zjarri është shuar ndërsa qindra policë dhe ushtarë janë pozicionuar në burg me qëllim të parandalohet arratisja të burgosurëve, ka deklaruar përfaqësuesi policisë lokale. Në burgun ku shpërtheu zjarri, dënimin e vuajnë të burgosur për vepra kriminale lidhur me drogën. Shikues të nderuar, faleminderit për vëmendjen, do të takojmë sërish në edicionin qendror deri atëherë, mirëmbrëmje.